Ju përshëndes zonja dhe zotrin, do t'jem së bashku në këtë edicion informativ lajmesh. Unë jam Harbi Aliaj, më parë ju njoh me titujt kryesor. Hetimet për ngjarjen e rëndë që ndodhi dje në Fier zbuluan se grupi i grabitësve kishte kohë që bashkëpunonte në këtë veprimtari kriminale të cilën e kishte shtrirë në shumë qytete. Grabitësit kishin bashkëpunëtor që i orientonin drejt objektivit të tyre të sulmit. Një grupi i shpërndarjes së drogave të forta u zbulua dhe u arrestua në një lokal në qytetin e Fierit. Në pranga u vunë 2 administratorët e lokalit, një femër gjatë secilës dhe kontrollit fizik ju gjetën 2 thika. Pranvera Isufa e kundërshtoi veprimet e policisë duke përdorur edhe forcën dhe fyerjet. Kreu i PPD-s Vangel Dule fajsoi Edi Ramën që për 5 vjet mbajti peng marrëdhëniet me Greqinë duke shkaktuar vonesa dhe hapa prapa. Dule tha gjithashtu se pakti i vitit 2009 për detin ishte shumë i drejtë. Polici 45 vjeçar francez që u shkëmbye me pengjet dhe u plagos nga pengmarrësi ndroi jetës sot në spital. Shkon kështu në 4 numri viktimave të shkaktuara nga dhuna e djeshme në Francë. Gjermania dhe Spanja ndahen në paqe, por dhurojnë spektakël gjatë barazimit 1-1 në miqësorën e Luksit. Argentina pa Lionel Messi mund 2-0 Italinë. Brazili fiton 3-0 në fushën e Rusisë, ndërsa Anglia kaloi 1-0 transfertën e Hollandës. Nesër në Shqipëri si dhe në shumë vende të tjera koha do të fillojë të llogaritet me orën verore. Në orën 2 pas mesnata akrepat e orës do të zhvendosen 60 minuta përpara dhe do të shënojnë orën 3. Përshëndetje, tentativa e grabitjes në banesën e të moshuarve Muça në qytetin e Fierit u krye nga një grup i mirë strukturuar kriminal që sipas hetuesve kryente vepra kriminale në disa qytete të Shqipërisë. Grabitësit kishin bashkëpunëtor të tyre që i orientonin drejt objektivit të tyre të sulmit. Në kërkim janë ende 2 grabitës, ndërkohë që njëri humbi jetën me përplasjen me forcat e policisë, ndërsa tjetri mbeti i plagosur. Tentativa e grabitjes së banesës së bashkëshortëve Muça në Fier nuk është e para për 4 autorët e dyshuar. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se antarët e kësaj bande bashkëpunonin prej kohësh për kryerjen e aktiviteteve kriminale. Ata piketonin banesa që më pas i bënin objekt të sulmit dhe grabitjes. Dyshohet se në bashkëpunim edhe me persona të tjerë, ata janë autor të disa grabitjeve me armë dhe vepra të tjera penale në disa qytete të Shqipërisë. Rjeti i mirë organizuar dhe i mirë strukturuar bashkëpunonte edhe me banorë të qyteteve ku kryenin vjedhjet. Në rastin e të moshuarve të familjes Muça, ishte një nga grabitësit me origjinë nga Fieri, i cili orientoi pjesëtarët e grupit drejt banesës së tyre. Me informacionin që në banesën e të moshuarve kishte një sasi të konsiderueshme parash, grupi vuri në zbatim planin kriminal në orët e para të mëngjesit të së premtes. Pista kryesore ku janë përqendruar hetimet mbetet ajo e grabitjes, pasi është zbuluar edhe e kaluara erët e 2 prej grabitësve, 20 vjeçari Julian Sollaku, i cili mbeti viktime e shkëmbimit të armëve, dhe Arben Muça, i cili u plagos, dyshohet se kanë bashkëpunuar edhe më parë me njëri tjetrin për grabitjen e banesave. Tentativa e grabitjes në Fier u shndrua në një luftë dhe përplasje armësh mes banditëve dhe policisë, ku nga të shtënat u shënua një viktim dhe një tjetër mbeti i plagosur. Ende vijojnë kontrollet për të kapur 2 autorët e tjerë që mundën të arratiseshin, si dhe për të zbuluar antarët e kësaj bande, e cila dyshohet të jetë më e madhe në numër. Një grup i shpërndarjes së drogave të forta u zbulua dhe u arrestua në një lokal në qytetin e Fierit. Në pranga u vunë 2 administratorët e subjektit dhe një shtetase femër. Operacioni koduar Mesnata u zhvillua pas informacioneve se në një lokal natë në lagjen Apollonia, gjatë një feste do të zhvillohej do të shitej lëndë narkotike. Policia ndërhyri dhe ushtroi kontrolle në lokal ku gjeti 36 copë paketime me kokainë, peshore elektronike si dhe materiale të tjera të cilat përdoreshin për procesin. Në pranga përfunduan 2 administratorët e lokalit, Shkëlzen Gjata 24 vjeç dhe Mari Glen Melaraj 35 vjeç dhe Pranvera Isufaj 27 vjeçe. Gjatë kontrollit fizik 27 vjeçares ju janë gjetur 2 thika. Pranvera Isufaj kundërshtoi me forcë veprimet e policisë duke përdorur edhe fyrjet për të penguar efektivët që të kryenin detyrën e tyre.
ndërkaq që 7 persona janë vënë në pranga nga policia e kryeqytetit pas sherrit të dieshëm për motive të dobta, i cili degeneroi në përdorimin e armëve. Ngjarja ndodhi mbrëm rreth orës 18 në një lokal në Laknas, ku Ardian Shima, Ledian Deliu, Elfiord Deliu dhe Shkilzen Xhanari u konfliktuan me pronarin e lokalit 35 vjeçarin Andi Karaj. Fillimisht debatuan dhe u zun pasi ka dalë nga lokali. Ardian Shima ka qelluar 2 herë me pistolet, të cilën e mbante pa leje në drejtim të Andi Karajt, por fatmirësisht plumbat nuk prekën njeri. Dëshmitarët të kësaj skene ishin dhe Gentian Neli dhe Renaldo Tregjoshi, të cilët u arrestuan nga forcat e policisë për mos kallëzim krimi. Për policinë është ende i dyshim të motivi i kësaj ngjarje, pasi palët në konflikt nuk kanë pranuar të japin sqarime. Ndërkaq 35 vjeçari Karaj ka thënë se disa klientë dehur, të cilët ai nuk i njihte, janë konfliktuar me të dhe më pas kanë qelluar me armë. Në vizitën e tij disa ditore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ka kërkuar nga autoritetet më të larta vazhdimin e mbështetjes për reformën në sistemin e drejtësisë si dhe luftën kundër kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Dimës sekretari amerikan i shtetit dhe përgjegjësi për narkotikët dhe çështjet e zbatimit të ligjit, James Walsh, ka premtuar jo vetëm asistencë konkrete teknike, por edhe mbështetje financiare në këtë drejtim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i japin mbështetjen qeverisë shqiptare në luftën kundër kultivimit e trafikimit të drogës. Gjatë vizitës së tij në Washington, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj është takuar me ndihmës sekretarin e shtetit dhe përgjegjësin për narkotikët dhe çështjet e zbatimit ligjit, James Walsh, nga i cili mori premtimin për një ndihmë konkrete në operacionin Forca e Ligjit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të punojnë nga afër me Shqipërinë në këtë proces jetik për vendin. Lufta efikase ndaj grupeve kriminale është esenciale, veçanërisht sa i takon qëndrueshmërisë së rezultateve në luftën kundër kultivimit të kanabisit për vitin në vijim. Ju do të keni gjithë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në përpjekjet tuaja serioze në luftën kundër krimit ndërnacional, korrupsionit, pastrimit të parave, ashtu si edhe në procesin e ngritjes së BKH dhe SPAK. Mbështetja amerikane do të jetë intensive edhe në procesin e ngritjes së institucioneve të vettingut. Reformat e ndërmarra nga qeveria shqiptare, strategjitë e prezantuara, partneriteti me agjencitë ligjzbatuese amerikane janë shumë të rëndësishme për ne. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë të mbështesin institucionet e reja të ngritura në kuadër të reformës në drejtësi. Walsh mbështeti vizionin e ministrit Xhafaj lidhur me reformimin e drejtësisë penale, duke shtuar se në këtë proces duhet të përfshihet edhe sistemi i burgjeve. Në takimet e tij me përfaqësues të lartë të Washingtonit, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ka marrë edhe garancinë e mbështetjes amerikane për rrugën e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pas shkarkimit të gjyqtarit të gjykatës kushtetuese Fatos Lulo nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, deputeti i Partisë Demokratike Oert Bylit Bashi akuzoi kryeministrin Rama se po mban nën presion procesin e vettingut. Sipas deputetit demokrat, shkarkimi i gjyqtarit që e redukton në 5 numrin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese i ka dhënë goditjen e fundit këtij institucioni fal vettingut të Ramës. Çdo shtetas që kërkon të gjejë të drejtën e tij kushtetuese, shkruan Bylik Bashi në Facebook, nuk mundet më pasi në gjykat nuk përgjigjet më askush. Gjykatat kanë rënë si pushtet që kontrollon veprimin e qeverisë. Parlamenti është kukull, ka vetëm vetting. Vettingu është bërë si Fronti Demokratik dhe gjyqjet e vettingut duken si gjyqjet publike komuniste të vitit 1945 në kinema 17 nëntori, shkruan deputeti i Partisë Demokratike. Qeveria ka nisur hartimin e një draft ligji të ri për të ulur papunësinë në 4 vite të ardhshme. Deputeti Anastas Angjeli, i cili është edhe kryetari i grupit punës, shprehet se shteti do të ndërhyjë me instrumente për të rritur punësimin që nga subvencionimi për të papunët, të cilët pranojnë të marrin aftësim profesional, e deri tek caktimi i sektorëve prioritar që do të gjenerojnë vende pune. Në 4 vitet e ardhshme, qeveria do të orientojë të rinjt drejt arsimit profesional dhe sidomos në sektorin e teknologjisë. Anastas Angjeli, deputeti i Partisë Socialiste dhe njëherë është hartuesi i draftit të ri, ka shpjeguar se ndryshimet synojnë të nxisin punësimin e të rinjve,
si mundësia më e mirë për të përfshirë në konkurencën e tregut të punës në Europë, por dhe të zhvillimeve në Shqipëri. Padyshim që në fokus janë punësimi të rinjve, i cili është një problem edhe për vendin tonë dhe në të njëjtën kohë do të ketë një konsultim të gjerë me faktorët e interesit për të tërhequr mendimet rreth këtij dokumenti. Nisma parashikon dhe ristrukturimin e institucioneve të punësimit duke u dhënë vendorëve më shumë kompetenca. Ne jemi munduar që të grumullojmë të gjithë informacionin e nevojshëm të fondeve të ndryshme qeveritare apo të donatorëve dhe të institucioneve që i kanë në dispozicion, pavarësisht se ato janë të shpërndara në drejtime të ndryshme, të fondeve për investime që jipen në vendin tonë, të investimeve që bën sektori privat dhe sektori shtetëror për të nxjerrë koeficient të caktuar të lidhjes dhe raporteve që krijohen midis investimit dhe vendit punës. Angjeli thotë se do të synohet përfshirja e bizneseve në punësim, por dhe orientimi i të rinjve drejt arsimit profesional. Qeveria do të nisë takimet me të rinj dhe grupe biznesesh për të evidentuar problemet reale në tregun e punësimit. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë denoncuar shkeljet ligjore dhe përdorimin me dy standarde të sistemit të drejtësisë nga kryeministri i vendit Edi Rama. Akuzat e opozitës lidhen me grabitjen e tokave në Bregdet dhe emërimet në administratë. Opozita ka vejuar edhe sot me denoncimet për qeverinë dhe deputetët socialist. Sekretari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Ervin Saljani ka akuzuar kryeministrin Edi Rama për mbrojtjen që i bën deputetit Alket Hyseni lidhur me tjetërsimin e pronave në Bregdet. Sipas tij, rasti i grabitjes së pronave nga deputeti socialist me dijenit e Edi Ramës është treguesi më i qartë i përdorimit të dy standardeve nga kryeministri që bërtet për drejtësi. Skema është e qartë. Alket Hyseni ka siguruar pronën nga një arrestuar vitin e kaluar për falsifikimin e dokumentave, në kohën kur Hyseni drejtonte task forcën për pronat e bregut në jug. Por që skemat përfundonte me sukses dhe toka bujësore të mos mbillej me ullin, por me beton, Edi Rama ja dha miku të tij Gon Papuli leje për të ndërtuar në tokën e grabitur prej ish shefit të task forcës. Ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim ka denoncuar shkeljen e ligjit nga qeveria për punësimet në administratë. Sekretari i përgjithshëm i LSI-s Endrit Brahimllari ka bërë publike dy emërimet e fundit pa konkurs të krerëve të ARSH-s dhe AZBR-s. Edi Rama ka emëruar në kundërshtim me ligjin e shërbimit civil drejtorin e autoritetit rrugor Afrim Qëndron, drejtorin e AZBR-s Frida Krivca, të dy të drejtues, por jo vetëm nuk e kanë fituar këtë konkurs. Lëvizja Socialiste për Integrim po ndjek me vëmendje çdo veprim të këtij kryeministri, njerëzve të tij në çdo institucion publik dhe do vazhdojë të bëjë publike shkelje të tilla të ligjit. Lëvizja Socialiste për Integrim do të drejtohet institucioneve të Bashkimit Evropian, por edhe prokurorisë për një hetim të pavarur të këtyre rasteve. Kreu i PBD-s Vangjel Dule fajsoi kryeministrin Edi Rama që për gati 5 vjet mbajti peng marrëdhëniet me Greqinë duke shkaktuar vonesa dhe hapa prapa. Dule tha gjithashtu se pakti i vitit 2009 për detin ishte shumë i drejtë. Rama për 5 vite i mbajti peng marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë duke shkaktuar regresin e tyre. Me këto akuza drejt kryeministrit, kreu i PBD-s Vangjel Dule nga Korça shigjetoi Ramën dhe fajsoi si shkaktar të hapave mbrapa që janë bërë në marrëdhëniet me fshinjin gjatë 5 viteve të fundit. Juve e konsideroni një kosto të vogël atë të 5 viteve hapash mbrapa në marrëdhëniet me fqinjin më të rëndësishëm që është Greqia në të gjitha planet dhe këto të gjitha me iniciativën individuale të kryeministrit Rama. Zoti Rama nuk mund të marrë peng vendin ton në marrëdhëniet me Greqinë, e cila përbën strumbullarin e politikave euroatlantike për Europën juglindore. Lidhur me kufi detar Shqipëri-Greqi që pritet të caktohen me marrëveshjen e re, Dule vlerëson si të drejtë marrëveshjen e vitit 2009 dhe shpreson që negociatat të konkludojnë në një rezultat të drejtë dhe efektiv. Për Dulen, Greqia dhe Shqipëria janë të vonuara në arritjen e marrëveshjes dhe sjell në vëmendje edhe apelin e Juncker në Tiranë. Jemi të vonuar. Marrëveshja e vitit 2009 ishte, siç shprehen ekspertët, se nuk jam i tillë dhe as kombast dhe as vizore nuk kam në xhep.
e konsiderojnë një marrëveshje të drejtë dhe besoj se edhe negociatat do të konkludojnë në një rezultat i cili do të jetë i drejtë dhe efektiv. E dëgjuat presidentin e Komisionit Europian, zotin Juncker, të theksoj si një sine qua non, do me thënë, një diçka pa të cilën nuk bëhet. Dhe çfarë nuk bëhet? Integrimi europian. Dhe cila është nga çështjat bazë? Problemet në marrëdhëniet dy palshe. Dule i bëri deklaratat nga Mitropolia e Korçës, ku mori pjesë në një aktivitet organizuar me rastin e festës kombëtare të Greqisë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić janë takuar në Bruksel në një fazë të re të dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit, ndërmjetësuar nga përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme dhe siguri Federica Mogherini. Ky e fundit nënvizoi nevojën urgjente për thellimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, pastaj zbatimin e marrëveshjes për energjinë dhe përfundimin e punimeve për rivitalizimin e urës mbi Ibër në Mitrovic. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Serbisë Aleksandar Vučić kanë vijuar në Bruksel raundin e ri të dialogut me ndërmjetësimin e përfaqësueses së lartë për politikë të jashtme dhe siguri në Bashkimin Evropian, Federica Mogherini. Pas bisedimeve të ndara të Mogherinit me presidentët Thaçi e Vučić, takimi i përbashkët u zhvillua në një darkë pune. Në një deklarat pas takimit të zëdhënëses së Mogherinit, Maja Koçiančić, bëhet e ditur se diskutimet u zhvilluan në kuadër të fazës së re të dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja mes Beogradit dhe Prishtinës dhe përgatitjet për një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve. Përfaqësuesja e lartë Mogherini theksoi rëndësinë që Bashkimi Evropian jep zbatimit të plotë të gjitha marrëveshjeve ekzistuese dhe nënvizoi në veçantë nevojën urgjente për të filluar me themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, pastaj zbatimin e marrëveshjes për energjinë dhe përfundimin e punimeve për rivitalizimin e urës mbi Ibër në Mitrovic. Teksa përfundoi takimi, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi paralajmëroi mundësinë që këtë vit të arrihet një marrëveshje gjithëpërfshirëse e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, ndërsa presidenti serb Vučić tha pas takimit se fakti që për 5 vjet nuk janë përmbushur 6 pika të marrëveshjes së Brukselit, të cilat kanë të bëjnë me asociacionin e komunave serbe, nuk mund të jetë fajtore vetëm Kosova. Sipas tij, për këtë zvarritje, fajin e ka edhe Bashkimi Evropian si garantuesi zbatimit të marrëveshjeve. Emisioni Shqiptarët për shqiptarët ishte i mbushur mbrëm me histori dramatike dhe të papritura. Publiku u njoh me historinë e ninës paralizuar dhe të familjes Krasniqi në Kosovë. Gjatë emisionit Prishtina me Tiranën u bën një dhe zemrat u bashkuan për të ndihmuar. Emisioni kësaj të premteje Shqiptarët për shqiptarët në News24 dhuroi sërish emocione të forta dhe surpriza duke mbajtur shikuesit të mbërthyer para ekranit. Emisioni vazhdon t'i bashkojë shqiptarët që jetojnë brenda vendit, por edhe përtej kufive shtetëror. Këta të fundit për shqiptarët janë thjesht imagjinare, sepse zemrat janë bashkuar. Këtë e dëshmoi mbrëmë edhe Riadi, i cili kishte udhëtuar Enkas për të takuar ninën. Nina 17 vjeçaria e paralizuar kishte vetëm një dëshirë, donte një karrocë me bateri për të shëtitur pasi prej më shumë se një viti rinte izoluar në banesë. Riadi dhuroi mikeshës së re një nga karrocat e tij lëvizëse. Një karrocë me bateri. Unë të lëviz lirisht e të dalë sa e të marrë pakajet. Tempo e mbaj për brenda se duhet be me fort për motrën dhe për mamin. Tashme e keni karroc me bateri. Kjo mujtë e dalë. Unë i kom pas 2, kom vendos që ty më ta veru njënën. Se prisja! Nina zbuloi se adhuron këngëtaren korçare Elifara, dëshirë që ju plotësua nga stafi i emisionit Shqiptarët për shqiptarët. Këngëtarja e mirënjohur vizitoi në shtëpi 17 vjeçaren. Wow! Më realizua! Si jeni? Surpriza, të pëlqeu? Shumë, Gile! Si? Shumë e bukur! Wow! E mbolla një bache me moll, plot me moll.
Shqiptarët udhëtuan sërish në Kosovë, në Grashticën e epërme, në shtëpinë e Tahir Krasniqit. Mjerimi në banesën e familjes Krasniqi është ulur këmbkryq dhe të kujton kohën miqeniane. Familja e Tahirit ngryset tek 10 në këtë banesë, ndërsa prindërve mungesa e shpresës dhe mosha e thyer u ashton më tej dhimbjen. Gjendjen e kom vallaj më të vështirë. Se ju kom thof me jeni shpisit marrë ju të ndekshë më të më komë. Një telefonat e papritur në studio solli shumë shpejt shpresë për familjen Krasniqi. Biznesmeni Abdurrahim Hasani telefonoi nga Kosova dhe premtoi të ndërtojë shtëpinë e familjes dhe madje të punësoj edhe 2 djemtë e saj. Këtë shtëpi e merr përsipër bashkimi projekt. Ne u ofrojmë punë në Prishtinë sepse kemi parë edhe misionin Faleminderit shumë, faleminderit nga zemra. Misioni për të kthyer lotët e trishtimit në lot gëzimi vazhdon dhe forca kryesore për realizimin e tij janë të rinj te këtij vendi. Vullnetarët e Fondacionit Firdeus janë gjithmonë pranë shtresave më të dobta të shoqërisë. Ata festojnë me fëmijët jetim dhe gratë e dhunuara. Shpërndajnë çdo ditë vakte të ngrohta për të pastrehtë në Tiranë, por jo vetëm kaq. Vajzat dhe djemtë e Firdeus kanë kryer edhe një akt shumë human duke dhuruar gjak për fëmijët talasemik e duke dhënë shembullin se kur dhuron gjak, shpëton jetë. Nesër në Shqipëri si në shumë vende të tjera koha do të fillojë të llogaritet në orën verore, në orën 2 pas mesnate, akrepat e orës do të zhvendosen 60 minuta përpara. Ndryshim që për disa muaj na jep mundësi të shijojmë më shumë ditën dhe rrezet e diellit. Ndryshimi i orës kryhet çdo vit ditën e diel të fundit të muajit mars dhe të dielën e fundit të muajit tetor, të paktën derisa Parlamenti Evropian të votojë për heqjen ose jo të këtij ndryshimi. Të dielën e fundit të muajit mars, akrepat e orës zhvendosen 60 minuta përpara. Ky ndryshim i orës do të ndodhë edhe në Shqipëri, ku në orën 2 të mëngjesit të së dielës 25 mars, akrepat zhvendosen dhe ora shënon 3. Koha fillon të llogaritet me orën verore dhe ky ndryshim na jep mundësi të shijojmë më shumë ditën dhe rrezet e diellit. Në vende të tjera, ndryshimi do të ndodhë sipas orëve përkatëse lokale, por në gjithë vendet e Bashkimit Evropian, ora e zonës do të ndryshojë në të njëjtin çast. Ndryshimet e orës bëhen të dielën e fundit të muajit mars me 60 minuta përpara dhe të dielën e fundit të tetorit me 60 minuta prapa. Disa muaj më parë, Parlamenti Evropian e konsideroi heqjen e ndryshimit të orës, por votoi për të mos e hequr atë përkohësisht deri në një hetim të plot mbi efektet që do të sillte ndryshimi apo mos ndryshimi i saj. Studime të shumta kanë dështuar të arrijnë një konkluzion të përbashkët, megjithatë kanë treguar se ka efekte tek shëndeti i njeriut. Për këtë arsye, eurodeputetët me 384 vota pro dhe 153 kundër kërkuan një studim shkencor përfundimtar përpara se të merret masa për heqjen e ndryshimit të orës. Ekzaminimi i shintigrafisë do të ofrohet falas për pacientët në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi. Ky shërbim i ri pritet të eliminojë radhat e gjata dhe të zerojë kostot. Ekzaminimi i shintigrafisë, i rëndësishëm për pacientët me sëmundje të veshkave, mushkrinjve, zemrës, tiroides e të tjerë, do të ofrohet falas në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi në Tiranë. Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale vizitoi qendrën e diagnostikës, ku deklaroi se ky shërbim i ri do të eliminojë radhët për shintigrafinë. Eliminojmë radhët të pritjes, por gjithashtu dhe kostot, që ndonjëherë pikërisht nëpërmjet krijimit të radhëve të pritjes, qytetarët nuk prisnin dhe mund shkonin ta bënin dhe në spitale jo publike. Tashmë këto kryhen në spitale publike, kostot për qytetarët janë zero, pra shërbimet janë falas. Në ditën botërore të tuberkulozit, Ministria Manastirliu zhvilloi një takim edhe me mjekët e Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi, ku deklaroi se situata e tuberkulozit është stabilizuar. Shqipëria është fituese e një granti për luftën kundër tuberkulozit, malarias dhe HIV-AIDSit. Pjesë e komponentit pra të këtij projekti të fondit global, shkoi gjithashtu për mbështetjen në luftën kundër tuberkulozit, duke ndërtuar pikërisht në një klinikë të specializuar brenda Spitalit të Shefqet Ndroqi. Gjatë vitit 2017 janë raportuar 500 raste me tuberkulozë, nga të cilat 95% raste të reja dhe 5% të ritrajtuar. 24 mars njihet si dita e ndërgjegjësimit të sëmundjes endometriozës, një sëmundje me natyrë benjinje e përhapur kryesisht tek femrat. Kësaj iniciative sensibilizuese i është bashkuar edhe Spitali Hygea. Mjekët e këtij spitalit këshillojnë kontrolle të rregullta për endometriozën, duke ofruar edhe paketa me çmime preferenciale.
Endometrioza është një nga sëmundjet me natyrë benign, ndër më të përhapura tek femrat, e cila prek 1 në 8 femra të moshës riprodhuese nga 15 deri 49 vjeç. Por pjesa më e madhe e tyre diagnostikohen mesatarisht pas 10 vitesh, pas janë prekur nga kjo sëmundje. 176 milion femra në botë vuajnë nga endometrioza. 82% e femrave të prekura kanë dhimbje aq të forta sa që nuk arrin të kryejnë as aktivitetet e përditshme, ndërsa 30 deri 50% e rasteve të prekura vuajnë edhe nga infertiliteti. Simptoma më e shprehur e kësaj sëmundje është patja e një cikli menstrual të dhimbshëm, por gjithsesi në rast se përjetoni simptoma të tipit, dhimbje gjatë ciklit menstrual, dhimbje në zonën abdominale, menstruacione që zgjasin më shumë se 7 ditë, dhimbje gjatë marrëdhënieve seksuale, më shumë se 1 vit që përpiqeni për një shtatzani, por pa rezultat, atëherë duhet që menjëherë të drejtoheni për konsultë te mjeku ginekolog, sepse këto janë disa nga simptomat shoqëruese të endometriozës. Well, endometriosis is a very common condition affecting about 1 in 8 to 10 women. Endometrioza renditet si një ndër 3 shkaktarët kryesorë që çojnë në infertilitet të femrat. Endometriozë kemi në rastet kur endometriumi, shtresa e brendshme e mitrës e cila zëvendësohet çdo muaj me ciklin menstrual, fillon të rritet jashtë mitrës dhe në shumicën e rasteve ndodh që të rritet në vezore. Është shumë e rëndësishme të diagnostikoheni në kohë, duke qenë se kjo sëmundje në të shumtën e rasteve nuk diagnostikohet sakt ose diagnostikohet vonë. Mesazhi ynë në këtë ditë është të kryeni kontrolle të rregullta, të paktën një herë në vit te mjeku ginekolog, sepse kjo është mënyra më e mirë për një jetë cilësore. Nisur nga rëndësia që ka diagnostikimi në kohë i kësaj sëmundje, në kuadër të ditës botërore të endometriozës, edhe Spitali Ygea i bashkohet iniciativave sensibilizuese në shkallë ndërkombëtare dhe gjatë kësaj jave ofron edhe një paketë kontrolli për endometriozën me çmim preferencial, e cila përfshin një konsult me mjekun ginekolog dhe një eko transvaginale, të cilat janë edhe ekzaminimet bazë për diagnostikimin e kësaj sëmundje. Mjekët specialistë shprehen se ushqyerja gjatë 1000 ditëve të para të jetës përbën faktorin më të rëndësishëm për rritjen dhe zhvillimin e fëmijës. Spitali Amerikan zhvilloi një konferencë shkencore ku pjesë e tij ishin edhe mjekë referues me tema shkencore. E dinit se vetëm 20% e të ardhmes së shëndetit të foshnjave varet nga genet, ndërsa 80% varet nga mjedisi, ku baza është ushqimi. Ky është një fakt i njohur tashmë, ku mjekët pediatër mund të influencojnë me mesazhet shkencore që përcjellin për të ndjekur një fëmijë të shëndetshëm. Specialistët thonë se ushqyerja në mënyrë të veçantë gjatë 1000 ditëve të para të jetës përbën faktorin më të rëndësishëm për rritjen dhe zhvillimin e fëmijës, dhe që në një masë të madhe përcakton edhe shfaqjen e një numri sëmundjesh në moshat e rritura. Koncepti 1000 ditëve të para, do me thënë 9 muajt e shtatzanis dhe 2 vitet e para të jetës së fëmijës, shihen nga mjekët si një dritare kritike mundësisë për ushqyerjen e duhur të çdo fëmije. Spitali Amerikan ka pritur dhe mbajtur një konferencë shkencore në bashkëpunim me mjekët pediatër të QSOT-s në ambientet e Spitalit Amerikan 3. Në fokus konferenca kishte ushqyerjen e hershme dhe ndikimin afatgjat mbi shëndetin. Profesor Ermira Kola dhe doktor Pascal Cullufe u kujdesën për mirë organizimin e konferencës. Mjekët pediatër, sipas shefes së terapisë intensive pediatrike në QSOT, janë gjithmonë në pararojë të ndryshimeve shkencore në botë. Temat që u diskutuan sot ishin temat rreth ushqyerjes, ku elementi më i rëndësishëm ishte ushqyerja me gji, si një nga elementët bazë ku një ushqyerje me gji është një element i rëndësishëm për një zhvillim në një shoqërie normale. Krasaj u pan dhe lidhjet e një sërë sëmundjesh të ndryshme në raport me ushqyerjen. U pa raporti i ushqyerjes me sëmundjet alergjike, me autizmin dhe me problemet të tjera. Janë probleme shumë me interes, shkencore dhe praktike, dhe vazhdimësia do të jetë patjetër, sepse të dhënat shkencore bashkohore ndryshojnë nga momenti në moment dhe ne duhet të jemi dhe të ndjekim hap pas hapi që të marrim fëmijët ose të fitojnë fëmijë të shëndetshëm. Sipas ekspertëve, vitet e para të jetës janë themeljet për të vendosur një mikrobiot të balancuar për të zhvilluar një sistem imunitar të shëndetshëm. SSD, teknologji që mbulon fushën e sigurisë prej më shumë se 4 vitesh, sjell errësitë më të fundit mbi sistemet e survejimit. Kamerat e teknologjisë më të fundit mund të përdoren lehtësisht dhe me performancë maksimale nga bizneset dhe familjarë.
Çdo kush dëshiron të ndihet i mbrojtur dhe i sigurt në mjedisin ku punon dhe jeton. Ndaj Security Solution and Distribution vijon prej vitesh bashkëpunimin me kompaninë ndërkombëtare Dahua Technology, duke ofruar në Shqipëri dhe në tregun rajonal sisteme sigurie dhe kamera të teknologjisë më të fundit. Nga konferenca Teknologjia Inovative, drejtori i përgjithshëm i SSD-s, Emiliano Fetahu, shprehet se risia e këtij viti është lehtësia e klientëve në përdorimin e sistemeve të survejimit. Shpalosim inovacionet e reja të teknologjisë që krijon kompania Dahua Technology për të gjitha fushat, edhe bizneset, edhe familjarët që duan të monitorojnë fëmijët e tyre ose prindërit e tyre që janë në shtëpi vetëm. Është një sistem që zhvillohet shumë lehtësisht nëpërmjet kamere Wi-Fi, wireless, edhe mund të monitorohen shumë kollaj nëpërmjet celularit që ata kudo që të jeni monitorojnë shumë thjesht. Gjithashtu kuptohet që edhe çmimet janë më të konkurruese në treg dhe janë më të mira dhe teknologjia është sa më e lehtë në përdorim. Fetahu shprehet se modelet më të mira të survejimit në botë tashmë mund të implementohen edhe në Shqipëri. Institucionet shtetërore kanë shfaqur interes për zhvillimin dhe teknologjitë e reja që përfaqëson modeli dhe kompania Dahua, që janë drejtoria e përgjithshme e burgjeve, dhe sistemi dhe mbikëqyrjen e të burgosurve në momentin që ata janë ato institucione, dhe gjithashtu dhe sistemi mbikëqyrje të rrugëve ose të transportit rrugor, që është policia rrugore që ka interesin më të madh për shkak të aksidenteve dhe shumë gjëra tjera. Security Solution and Distribution Technology, që mbulon pjesën e sigurisë prej më shumë se 4 vitesh, është ofruesi kryesor i zgjidhjeve në rajon për survejimin me anë të videove të avancuara.